Mendoj që është bërë një projekt shumë afatgjat, projekt që si qendër kryesore ka pas krimin e stadiumit, infrastrukturën, presidenca me gjithë pjesën e stafit teknik dhe pastaj ka ardhur ke pjesa e lojtarëve. Kjo tregon domethënë që është bërë një diçka profesionale dhe mendoj që ajo që është më kryesorja i mungon futbollit shqiptar ky investim, të marrë shembull dhe skuadrat e tjera, klubet e tjera, sepse duke krijuar këtë lloj infrastrukture, duke krijuar këtë lloj mënyre ekzekutimi të futbollit në këtë lloj qytete, mendoj që edhe futbolli shqiptar do ecë sipërpara. Kurse për sa i përket pasaj ecurisë skuadrës, ne kemi thënë fjalë të mira që mendoj mas fazës parë, skuadra filloi të japi shenjat e duhura, qoftë mënyrën se si ekzekutonte lojën, po qoftë edhe cilësinë e lojtarëve. Duamena, lojtari që ka bërë diferencën, një ndër lojtarët më të kërkuar të kampionatit, lojtari i cili dhe këtë ndeshje realizoi një dopje, dy golesh. Unë mendoj që ka qenë, po ka qenë fryma grupit brenda dhe mendoj që dhe merkato janarit, zgjidhjet që bëri Egnatia për sa i përket marrjes lojtarëve, ka qenë marrë lojtarë me pikatore disa lojtar, po të cilët patën cualitet shumë. Unë mendoj që lojtarët e huaj që vinë mbase në një mënyrë shohin si një hap pas në karrierë. Por rasti Duamenës, por edhe Mbua Bezë që ishte tek Laçi, ishin lojtarë që kishin probleme nga ana shëndetësore. Dhe për këtë arsye ekipet e tjera nuk e lejoi që të luajnë në kampionate të tjera, ndërsa këtu u lejua dhe nga këtu ato bën hap akoma më të madh, kupton? E treguan veten në dhe patën paqetë shumë mirë. Në topin, domethënë ajo atë e majta kështu diagonale fantastike. Kjo pjesa sa për ta lart. Sa për ta sqaruar se tingëllon çik keq, domethënë pati probleme shëndetësore dhe u lejua këtu s'lejojnë vend tjetër. Po marr shembullin e Eriksen, në Itali nuk lejoi, në Angli lejoi, kështu që nuk ka asnjë gjë të habitshme në sa kontratë ka me Egnatin, do të ndroj sezonin tjetër? Kam përshtypjen që është me do të ishte deri në fund sezonit me ofertën me do me të drejtën e rinovimit. Drejtën e rinovimit. Do të ka qenë 1+1. Qëndron domethënë te Egnatia dhe sezonin tjetër. Besoj që këtë vit do. Tani nëse ka ofertë, jo po e ka një me drejtën e rinovimit. Jo, dakor, dakor. Po doje, po doje. Në shesi klubi. Vitrina më e madhe është Kupa e Evropës. Po. Kështu që ai ka një formë, ai ka një formë. Vitrina ka pas, ai ka luajtur La Liga për atë. Ka luajtur La Liga, po mos harroj gjë që tani kanë ndryshuar gjërat, ai ka ecur më mirë, luan Kupa e Evropës. Duamenën e një? Jo, përveç Tiranës. Vetë Tiranës? Edhe ekipit Shënkollit mos më pyet. Okej, marr vesh.